Kur erdhe në Shqipëri, Po, u ktheve, si të lindi ideja për një podcast? kisha 2 vjet të fundit që unë po mendosha që të u shkputsha nga jeta që bësha dhe me vazhdu, kisha qef me vazhdu kisha qef kamerën, a kupton? Edhe podcasti ishte një metodë që i kisha pa shumë jashtë në Amerikë, sidomos në Amerikë, edhe këtë kisha dëshirë me ba për podcastin, erdha këtu, takova disa persona, kur ju shpresha i din, ma banin shumë, wow, nuk vjen kushty, nuk njofin, ashtë shumë e shtirë me marrë vipat kërkojnë lekmetarë në emision, por absolutisht nuk është e vërtet, unë asnjë për njerëzve, edhe hala sot më pyesin, a i ke pagu? Edhe ma besos që asnjënin për njerëzve nuk i kam pagu me marrë podcast, ka kanë diqa shumë Gent Pietri, ka kanë personazhi i parë që më ka taku me e taku në Tiranë në kategorinë e VIP-it, edhe atër me Albanon, me Shpatin, me Gent Zenelin, Gent Sfugen, Erkan Qerimen, shumë personazhe, edhe jam shumë falenderues gjithëve që më kanë ardhur në emision, a udhën. Për sa kohë ka vazhdu ky podcast? Rreth një vit. Edhe çka shqellohet zakonisht, çfarë tema shqellohen këtë podcast? Vetëm biseda të lira? Shika, unë jam i fije si tip si kam qef me hith pak thellë temave, dhe në disa temat të veçanta, pak conspiracy theory, pak gjana, por më varet edhe nga iftumi, sepse nëse unë e kam ftuar për shembull Erkan Qerimin, normal që kam e fol për sportin e peshngritjes, por disa gjana që unë janë për Erkanin që kam pyetur edhe puna e steroideve, sa merren në sportin, sa merren sport. Jam i caktuar. Se tanë sportistat tonë jena kështu, jena të pastër, nuk marrim asgjë gjë. Por mami pa ato kapin makinën e hedhin këtë tjetër, vëlla, ti tash buk anti buk haunu, vëlla, ka morë ti këtë forcë, kupton? E vërtet është. E vërtet. Po tani u futem Big Brother edhe u ndërprej podcastin. Jo, podcastin kam pas ndërprej para se mi në Big Brother. Në takoj fije lviza, tola pak janë Tajland, janë Gjermani, janë Francë. Edhe më kemë gati duke fillu sezonin tjetër të Big Brotherit në Shqipëni. Edhe atër u ba ftesa e Big Brotherit, edhe unë bile i kam ba, dy puntata kam ba para se mi në Big Brother. Edhe tash po bam gati të vazhdoj podcastin të në Kosovë. Krishtina City. Kur ke dalë nga Big Brother, ne të shohim këto edhe ke pas të ftuar Shpat Kasapin, edhe ke publiku foto. Po nduket e keni pas shumë mik të mirë? Të diftoj se e kam njohur Shpatin, kur unë kisha fillu podcastin, kishe shumë pak njohse dy puntata të shumë, edhe në një lokal të lagjes, isha të pi kafe, kisha marri se shkruj zakonisht, marri blok si shkruj, këtë do të ftoj, si do ftoj. Edhe qoj kryt në lokal, edhe shof po më dukte si Shpati, a kupton, edhe se unë po menosha këtë do kem të ftumin e rras, a odin e shof, po duk si Shpati. Edhe shkoj direkt i ulem tavolinë Shpatit, prezentohem, shkemi si e kalove, këne anë, kem në lirë, du më baj këtë podcastin, a odin. Edhe aty unë njofta me Shpatin, por thjesht rastisi ne jetoshim në një lagje, një pallat. A din Shpati sapo kishte ardhur dhaj në Tiranë, ka marrë thënë lirë me jetu këtu. Edhe tu kanë se ishim një lagje, një pallat, kafen e pishim për ditë e pishim kafen bashk, në palesër shkoshim bashk, na ka taku me dal gjiro me makinë, me dal me shku me pa neshjen, me dal me shku me hangër, një personazh jashtëzakonisht shumë pozitiv. Të betohem, ishim lokale, si ishim të najt, dhe ai vazhdohet fillo të knote në lokal. Shumë energji pozitive. Në lirë ble vlla, në lirë, djali më i mirë i Shkodrës. Pasha zot, në lirë. Djali më i mirë i Shkodrës.
edhe më vjen jashtëzakonisht shumë keq për humbjen e shpatit. Jashtëzakonisht vjen shumë jashtëzakonisht shumë një personazh shumë pozitiv. Shumë pozitiv. Tashmë pas Vigut ti ke dalë jesh për ngull në Prishtinë. Po, për momentin, po, nuk e di se sa do rri, më janë bë diçka të 10 ditë besoj se më janë bë në Prishtinë. Besoj se do rri gjatë, por sa ama nuk e di. Unë e di që ki shumë plane, shumë ideja, shumë projekte, paraprakisht ti bisedum jashtë emisionit, po nuk do të thë që do t'i flasim këto edhe do t'i publikojmë, se nga njerë gjanat e mira, derisa të bëhen nuk është mirë edhe mi thonë se nuk bëhen dot. Do me pas pak bisti të mirë, mren. Kështu që shpresojmë që krejt ato projekte të shkëlqyeshme të realizohen, edhe shpresojmë që do t'jesh në Kosovë, po të pëlqen Kosova? Shumë po më pëlqen Kosova, jam mirë njohës shumë edhe popullit Kosovës, janë të mëlloni dashni që janë të me mush për mrena. Janë të mëlloni dashni që po mushin për mrena edhe shohim të si përnejsin edhe me planet. Okej, shpresoj që shumë shpejt do të shohim ndonjë emision televiziv, apo të vazhdon edhe podcastin si që keni, kështu që them që mos e ndërprej, përveç se ndonjë emision edhe ma madhështor, për ndryshe një podcast i shkëlqym, edhe një prezentim i shkëlqym. Kështu që krejt për fund, po të pës, si të dukt emisione dhe podcasti? Ky si bëmë? Absolutisht shumë unë tash. Po pres kritika, me qenë se podcasti jëtë është pak më ndryshë. Shika, edhe pse kom pas shumë pyetje, po s'kom desht me të shtinë siklet. Shika, që ta thamë diqa si ku ndryshon ose puna emisionit tanë për shamo. Na këtu, unë e ti këtu kemi diçka si në shumë televizion nuk e kena kohën, se avantajë jonë. Ne mund të bëjmë muhabet bashkë 2 orë, se sa që ti në fund të programit, aja është në dorë tane, adën ti mund të duket arsyeshme nga këto 2 orë, me mledh me bëjë gjysore ose 20 minuta, absolutisht, por du të me pas parasysh edhe robi i duhet pak kohë mu hapë. Unë e kam podcastin për shembull që e kam për këtë arsye unë nuk pranoj që me bë veti dyti, sepse du vetë me kenaj që e drejtoj podcastin, du vetë me çu në rrjallën të ftumin ku du me çu vetë në rrjallën, edhe i ftumi dën pak kohë që mu hap me ty, dën pak kohë që me fillu me fol pak muhabete, pak si të thella. Prandaj ne qëndruam mjaft bashkë edhe për me qenë shumë okej në emision. Absolutisht. Unë të falenderoj shumë. Faleminderit ty për kohën, për rrëfimin tuaj të veçantë dhe mbi gjitha për sinqeritetin. Unë të dëshiroj shumë suksese në projektet e tua të shumta, se me të vërtet meriton, jeni djalë i shkëlqym. Edhe vazhdo, emocional. Edhe mbik, pavarësisht që je jashtë, po nuk do të thotë që me qëndru aty për mrena edhe mos me qenë vetvetja. Kështu që duhet të jem krenar me veten, ashtu si që jemi, nuk duhet me ndryshu nga vetja. Jam krenar me veten. Kështu që faleminderit shumë edhe njerë. Bagi shumë. Knatësi që të kisha në emision. Knatësia e jam, gjithashtu.